edhe të diskutosh dashurinë në këto rrethana është pak qesharake, në është mungesë respekti ndaj dashurisë si ndjenjë, ndaj gjithë atyre çifteve që për të ndëruar njëri tjetrin sakrifikojnë çdo ditë. Ato janë pëlqime, ato mund të edhet. Por e mund të jetë pasi do të dashurisë. Kush të pëlqen më shumë nga ti? Jonë ka filluar karrierën me një emision që quhet Goditje zemre, ja lejoj vetes flas për. Të lutem, se je ekspert. Unë mendoj që çiftet në këtë edicion Big Brother janë vetvrasje strategjike për këto. Po mirë, më kush të pëlqen ty nga ana ndjesore? Ma lër një çiklojën për pak. Sara me atë nuk më pëlqen. Sara me Pim. Sara me Pim. Shiko, un kam Beatrixi me Donaldin janë më simpatik. Janë më simpatik. Po vlerësim estetik, jo. Shiko, un kam parë në rrjetet sociale një ndryshim shumë i madh që ka ndodhur në imazhin e çiftit Sara Pim pas Irini Qiriakos së famshme, pas dhe gjithë sharmit që ajo ofroi për çiftet afrodiziakut. Në atë moment un pash që gjithë rrjeti u kthye nga urrejtja shumë e madhe për çiftin e sapo krijuar Donald me Beatrix. U kthyen, po ka lezet Sara me Pjemin se ata janë tamam. Është modeli tipikisht moral i pastër. Kur u vun të dyja përballë njëri tjetrit, qoftë edhe për faktin që këta u futën drejt në thela me duke u prekur dhe duke u puthur dhe këta kishin në jetën reale nuk bën njerëz ashtu. Kishin po flasim për si e pash në komentet e njerëzve, jo Iva, po komentet e njerëzve. Pash që befas njerëzit kishin pritur që ju kishte pëlqyer shumë më tepër kjo afrimi ngadalshëm, këto refuzime, kjo loja e dashurisë, besoj që ka njerëz që nuk kanë qejf Beatrix me Donaldin. Dhe në këtë rast mendoj që po kush ishin përballë të dy këto çifte dhe të kishin një çift tjetër të mirëfillt përballë, nuk do